Zhvillimi ekonomik, arsimi, shëndetësia, infrastruktura, kultura, sporti dhe rinia janë prioritetet kryesore për mandatin e ardhshëm qeverisës të PDK-s. Kandidati PDK-s për kryetar të komunës së Shtimes, Naemi Smajli, tha para banorëve të Reqakut se fshatit i duhet fitoria e PDK-s në mënyrë që ato projekte që kanë filluar në mandatin e ardhshëm të realizohen. Smajli u zotua që në 4 vitet e ardhshme do të ketë investime në fshatin e Sakrificës. Në këtë takim u bë prezantimi i dy kandidatëve të nominuar për kuvendin komunal, Nita Halimi Beqa dhe Getoar Emini. Për 4 vitet e ardhshme, Reqaki nuk do të ketë asnjë rrugë ligjë, asnjë rrugë të pasfaltuar. Së që dhe shumë të pasfaltuar. Reqaki nuk do të ketë asnjë shpinë pa përshime dhe rritën e kanalizimit. Por ujësiesi mund t'jap informacion, por nuk është për e tim për t'kallumën, është për ta. I ketë mandat që ne po vazhdojmë, se shumë kundër kandidate në teren, ka pak janë frustruar, po jëndohen për projekte që përdojnë. Në që t'i këzohen t'i në investime që përdojnë, t'u dhe qohë në rrugë, kanalizime, dhe po akuzojnë pëse po punën. Po ne kemë punu 7-10 vite, do punojmë dhe sartë. Pa ndërprej, në një shtetytit do të bëjmë i pahu se një shtërlitë do të dotojmë edhe për 4 vite të ashtu që do të punojmë bashkarisht, kështu që ata du të gëzohen, sepse ato të mira do të shjojnë edhe ata. Fehmi Mujota, kryetari PDK-s në Shtime dhe Bartës Ilisës në zgjedhjet lokale, tha se kësaj here PDK-ja pret përkrahje masive, sepse ka projektin 4 vjeqar 100% i realizueshëm. Kryetari komunës ka bërë një projekt 4 vjeqari cili është 100% realizushëm. I parashikuar saksisht edhe në aspektin financiar edhe në aspektin kohor. Por ne mund themi shumë sigur se do ndodhen zhvillime, projekte dhe gjërat mira komunë në Shtimes dhe përteja saj që do tjetë prezentuara. Naemi Smajli gjithashtu tha se do të vazhdohet të punohet në kompleksin memorial të Reqakut, do të bëhet renovimi shkollës filore, rregullimi sallës së sportit dhe projekte të tjera. Pas takimit me banorët e Reqakut, PDK-ja ka vazhduar takimin me banorët e fshatit Davidovc. Kreu aktual i Shtimes dhe kandidati i PDK-s për kryetar të komunës edhe për një mandat, Naemi Smajli, tha se në plan programin qeverisës 4 vjeçar, PDK-ja ka parapar investime në fushën e ekonomisë dhe zgjerim të zonave të bizneseve. Në programin tonë qeverisës për 4 vjet të ardhshme, ne kemi parapar projekte në fushën e ekonomisë, zgjerim të zonave të bizneseve. Jemi të përpon që kemi të zonë biznesin model, e dhe përfundan që shohë. Do vazhdojmë të zërinim të zonë. Që të kemi zonë biznesin dhe të pjesë ta që ka përmë vetë nga biznesin dhe drejtëm të mërë këtë rejtërës të drejtëm të shalën qeshë. Pjesë të të rao që të rrgurë shtimin fenizaj që të zonë tjetë. Ne do të informalizojmë të zonë. Do të ofrejmë infrastrukturë për të në lejtë punonësa. Dhe tjetë një uaj që kanë biznesën në detu të jabojë, sepse ata e të punonë si kërësorë. Unë nuk të përëndojë para jush dhe në të punës. Sepse së është si qërë. Kushtë që ka kërëtorë të përëndojë në bërë në mërë në punës, nuk e ka kërëtorë të përëndojë. Unë me një qëtë të angazhojë në të realizojë të vejtë, në pështesi biznesën e ata e mërë në Në këtë takim u bë prezantimi i kandidatit për këshilltar për kuvendin komunal të Shtimes, Valon Abazi, i cili tha se me 22 tetor, PDK-ja do të festoj fitoren e madhe. Kemi fituar tona në situatë që është në 10 vite që do të mundës, dhe kandidatet e tjerë që sot e fituar 10 vite për të bërë këshilla, gjithashtu do të bëhen për një orë. Falenderoj gjithëve për mundin që keni marrë, kështu që në fund e ju urojmë gjithëve së bashku në listën tonë të dorë të besojmë fitoren e madhe të Partisë Demokratike të Kosovës. Po ashtu, Smajli theksoi se besimin që do t'ja japin qytetarët më 22 tetor, do t'u akthejnë me projekte konkrete dhe zgjidhje të gjitha problemeve. Ai premtoi që edhe në Davidovc do të ketë investime në infrastrukturën rrugore, do të ketë kyçe në rrjetin e kanalizimit, si dhe investime të tjera.
Lëvizja vetëvendosje ka zhvilluar takime banorët e fshatit Rashinc, me qëras kandidati për kryetar të komunës së Shtimës, Rushdej Ashari, tha se Rashinca ka nevoj për investime. Rashinca ka nevoj në pasë ndryshim, nuk e ka. Ka nevoj kanalizimet mirë në lakshëm, nuk e ka. Ka nevoj me pasë trotuare, nuk e ka. Ka nevoj me pasë fushën gjelbruse këtu, nuk e ka. E ka nisë për para, nuk e ka pasë, a nisë janë mundë do mjetë o mjetë kërka e pa kryme. Prandaj, këto janë punë të kryme, sepse planifikimin na e kemë ndorë, e kemi pasë e shkanë shumë plan. Edhe sa mjetë e ndorë, edhe sa mjetë e në plan të këtu. Impian për ujna të zeza do të ndorë me tri impion të shkinja krymë punën e vetë, impion të treja standardeve të Italisë që me 600.000 euro kryhet një impian për 10.000 banorë. Ndërsa deputeti e kuvendit të Kosovës nga radhe televizijës vetëvendosje Shqipe Pantina, që ishte e pranishme në këtë takim, kërkoi votën e qytetarve që të votohet Rushdej Ashari për kryetar të Shtimës dhe këshilltarët për kuvendin komunal të Shtimës. Kështu që unë besoj se ne jemi shumë ballhapur kur vim dhe kërkojmë votën e juaj. Prandaj edhe unë nëmën kryesisë, nëmën grupi parlamentar e kërkoj votën e juaj me datën 22 tetor për lëvizjen vetëvendosje. Për kandidatin tonë për kryetar, por edhe për kandidatet tonë pa asamblejë, sepse kryetarit do t'ishte pa një krah nëse nuk e ka shumicën në asamblejë, prandaj vota ju duhet t'jetë për të dy plet votimet, ta votoni numërin 10, si shta zotëri Ashari, kësa herë është edhe më lehtë, sepse ne jemi të parët në listë, kështu që s'keni nevoj me shku me ma poshtë plet votimet me kërku, e votoni të parin, edhe nënën e asamblesë e votoni vetëm një kandidat. Po ashtu, Rushdej Ashari kritikoi qeverisjen në pushtet, për si që tha nuk e ka bërë mirëmbajtje në shkollave, mungojnë sala sportive dhe kjo është përgjegjësi për llogaridhënie, përfundoi Ashari. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e ka nderuar presidentin e Shqipërisë Ilir Meta me dekoratën Urdhri i Pavarësisë. Është nderë dhe kënaqësi që sot ju pres në Kosovë për të diskutuar për shumë gjëra. Më lejo që duke respektuar kushtetutën e Kosovës, duke vlerësuar kontributin tuaj personal të angazhimit rreth 3 dekada për Kosovën, në mbështetje për realizimin e aspiratës së qytetarëve të Kosovës për pavarësi, mbështetjen për ushtri, t'ju ndoj çmimin për ju dekoratën Urdhri i Pavarësisë, ka thënë ai ndër të tjera. Ndërsa presidenti i Shqipërisë Ilir Meta tha se ndihet i nderuar me respektin që i bëhet në Kosovë. Ministri i Shëndetësisë Urani Smoili ka bërë të ditur se drejtori i deritanishëm i QKUK-s Cur Gjocaj ka dhënë ndërheqjen nga pozita e deritanishme. Smoili e falenderoi Gjocajn për punën e deritanishme, ndërsa ka paralajmëruar plotësimin e shpejtë të pozitës së drejtorit të ri të QKUK-s. Smoili ka shkruar në Facebook se shëndetësia ka nevojë për reforma të thella të cilat tashmë kanë filluar. Posa u njoftova se drejtori i SSKUK-s Cur Gjocaj ka dhënë ndërheqje të parevokueshme. E falenderoj për punën dhe pres që bordi drejtues të marrë vendime të shpejta për plotësimin e menaxhmentit. Shëndetësia ka nevojë për reforma të thella. Na pret një rrugë gjatë, por atë tashmë e kemi filluar, ka shkruar Smoili.